Më shumë se 516 milion euro kredi është marrë pranë bankave të nivelit të dytë nga biznese dhe qytetarët, vetëm në 2 muajt e parë të këtij viti. Referuar të dhënave të Bankës së Shqipërisë, kredia e dhënë në janar dhe në shkurt ishte afro 166 milion euro më e lartë se njëta periudhë vitit të kaluar. Në këto muaj të parë të vitit, vlera më e madhe e kredisë ka shkuar për sektorin e tregtisë me shumicë e pakicë, riparimin e automjeteve ndjekur nga ndërtimi, energjia elektrike, industria përpunuese dhe aktiviteti i pasurive të paluajtshme. Kërkesa për kredi pritet të rritet edhe më tej sipas analizave të Bankës së Shqipërisë, e përqendruar kryesisht tek nevoja e bizneseve për të bërë investime, ndërsa tek qytetarët shtys është kredia hipotekore për të bler banes. Teksa borxhet e bizneseve dhe qytetarëve po rriten, përsa kohë po rritet kredia e marrë. Nga ana tjetër, në shkurt u tkurrën me 53 milion euro kursimet e tyre në raport me janarin e këtij viti. Në fund të muajit janar, depozitat për llogariteshin në 12.9 miliard euro, ndërsa në shkurt totali i tyre ra në 12.8 miliard euro. Në muajin e kaluar janë ulur me 38.3 milion euro kursimet në valutë dhe me 14.5 milion euro depozitat në lek. Prej muaj shtashmë po vërehet tendenca e qytetarëve dhe bizneseve për të rritur depozitat në lek, kjo për shkak edhe të zhvlerësimit të fortë të valutave prej një viti.